shokë dhe miq. Mirë se keni ardhur ndarës për të dhënë fjalë eri. Çifti tash e bën me li me bancë. Faleminderit. Të nderuar zonja dhe zotrin, ju përshëndes në emër të zotit shtëpisë dhe zojës shtëpisë, astritit dhe të mirës, ju urojmë mirësadje, urojmë kalimin sa më mirë sonte. Erit, ju urojmë martesën, ju dëshirojmë pjesë të fundit bashkëtorë. Ju përshëndet edhe në emër të orkestrës, kolegë vezmi, në emër të kameramanit ton, Patosit dhe restorantit Pasajet. Urojmë kalimin sa më mirë, ju fillojmë për hajër, bashkë qirë. Thank you.
Jo, i du të lidhjet vogël e dhumë, dhe të thonë, i du të lidhjet madhe e dhumë për tijarin e vogël. Mi lutëm. A të dikëshe? Ja, me më sile më familjar, zote në stikë, zë në sfira, mërdesin e njërë, Erik, Vashkërusin Leda. Kur i me qitë i rinë, për kalëm, një darë sa më kanë shve sante. Shkëm e kone një zote shqinë së të rinëra. I zote shqinë së të rinëra, Hey!
Oh,
Thank you.
Jure mirë së ardhje, që do shëgohet vajza, një kalosh një sa më njerë, a ka mund si ki duar të rritje për miqëtërisht, për i maj pak me hatër në qënë se ka të tri uta. Kalosh një mirë.
Thank you.
Thank you.
Hajde, hajde, hajde!